Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersat e fundit të Akidës Uasitije fillum ose falum dhe e shpjegum rëndësinë e sunetit në fen ton, e sidomos në çështjet e akidës. Pastaj autori, Allahu mëshiroft, fillon me sjell hadithet që flasin për disa cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Edhe thot, fa min dhalike mithlu qawlihi yanzilu rabbuna ila sama'i dunya kull lejla. Thot, prej këtyre haditheve është për shembull fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, Zoti ynë zbret në qiellin e dunjas çdo natë. Autori kur po thot prej këtyre haditheve ose prej sunetit janë edhe këto hadithe, po dëshiron me na kallëzu se ai nuk e ka për qëllim këtë libër me sjell të gjitha hadithet të cilat flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, mirë po vetëm disa prej tyre, të cilat ju kanë kujtuar gjatë shkrimit të këtij libri. Pastaj sjell hadithin e parë, i cili na tregon se Allahu subhanahu wa taala zbret në qiellin e dunjas. Ai thot, yanzilu rabbuna ila sama'i dunya kull lejla. Zoti ynë zbret në qiellin e dunjas çdo natë. Hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kur mbetet pjesa e tretë e fundit të natës. Kur mbetet pjesa e tretë e fundit e natës. Fa yaqul men yad'uni fa astajib lahu. Edhe thot Allah, kush më lutet mua që unë t'i përgjigjem atij. Men yas'aluni fa u'tiya. Kush kërkon prej meje që unë t'i jap atij. Wa men yastaghfiruni fa aghfir lahu. Edhe kush kërkon falje për meje që unë t'ja falje atij mëkatet. Kjo hadith është muttafaqun alayh, pra transmeton Buhariu dhe Muslimi prej Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu dhe pi tjerëve pi sahabeve. Disa dietar kanë thënë se ky hadith është hadith mutawatir. Pra është hadith që cilën e transmetojnë një numër i madh i transmetuesve në çdo gjenerat. Pra në gjeneratën ose brezën e sahabeve, pastaj tabiin me kështu me radhë. Edhe pse do thot tekstet e haditheve që flasin këtë temë janë ndryshme, mirë po tema dhe domethënia është mutawatir. E kena thonë, ky lloj i hadithet mutawatir është mutawatir në kuptim, domethënia jo në tekst. Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, në librin e tij në Majmu'ul Fatawa thot, wa huwa hadithun mutawatirun inda ahli al-ilm. Kjo është një hadith që llogaritet ose konsiderohet mutawatir te dietarët e hadithit. Po ashtu Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, në librin e Sawaikul Mursala thot, innaha waradat min nahwi 30 sahabiyan. Ky hadith ose këto hadithe janë transmetuar parafërsisht prej 30 sahabive. Për 30 sahabi e kanë transmetuar këtë hadith ose kuptimin e këtij hadithi prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Dhahabiu, Allahu mëshiroft, i cili ka një libër El Ulu, pa që flet për lartësinë e Allahut subhanahu wa taala, thot, wa qad alaftu e hadith an-nuzuli fi juz'. Thot edhe hadithet që flasin për zbritjen e Allahut subhanahu wa taala i kam përmbledh në një libër. Wa dhalika mutawatirun aqta'u bihi. Edhe kur marrin përfundim që ky hadith është mutawatir, edhe do thot jam i prerë në këtë çështje. Po nuk ka kurrë dyshimi rreth saj. Madje do thot, pra disa dietarë që po më thonë që është hadith mutawatir, po se shumica e dietarëve, apo mos themi të gjithë, kanë pajtueshmëri që ky është hadith prej haditheve mashhura, prej haditheve mustafidha. Don hadith mashhur dhe mustafid, çka kemi shpjeguar derisa në kaluam, është hadithe që transmetohet 3 apo më shumë transmetues në çdo periudhë apo në çdo gjenerat të transmetuesve. Pra është hadith shumë i njohur në mesin e dietarëve që kanë dije rreth sunetit. Madje krejt muslimanët kanë në lloj konsensusi që ky hadith do të pranohet, ky hadith do të besohet. Përveç atyre që do thot bidati ja u ka prish natyrshmërinë edhe ja u ka prish akiden e saktë. Për ndryshe gjithë muslimanët e pranojnë këtë hadith edhe e besojnë ose e vërtetojnë kuptimin edhe domethënien e saj. E pranojnë si të vërtet. Pra përmes këtij hadithi muslimanët e kanë kuptuar se sa e madhe është mëshira e Allahut subhanahu wa taala ndaj tyre.
sa e gjerë është bujaria Allah subhanahu wa taala ndaj robërve të tij. Sa shumë kujdeset Allah subhanahu wa taala për robët e tij. Sa që ka caktuar një pjesë ditës apo të kohës 24 orëshe që zbret edhe ju afrohet robërve të tij, në mënyrë që ai pra ose ata t'ia shfaqen atij nevojat që ai kanë. Pra nevojat pavarësisht a ndërlidhen me fenë e tyre apo me dunjan e tyre. Po në këtë hadith kur po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna ila as-sama'i dunya, zbret Zoti në qiellin e dunjas, kjo është zbritje e vërtetë, është zbritje reale. Ka se çish kemi thënë edhe më herët, pa rregulli është se çdo gjë ose çdo përemër që ndërlidhet me një gjë dhe i adresohet Allahut subhanahu wa taala, pra i atribuohet Allahut subhanahu wa taala, atë do ta atribuojmë te Allahu subhanahu wa taala në kuptimin real. Jo në kuptimin metaforik apo në kuptimin alegorik. Mirë po është kuptim edhe domethënia reale. Pra Allahu subhanahu wa taala zbret në qiellin e dunjas me zbritje që i shkon edhe i takon madhërisë dhe madhështisë të Allahut subhanahu wa taala. Pra kështu do ta besojmë ne si musliman. Pra as nuk na lejohet me refuzu edhe me mohu këtë zbritje ose këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo këtë cilësi të Allahut, po gjithashtu nuk lejohet me përngjasu edhe me shëmbylly me cilësitë e krijesave ose me zbritjen cilën e veprojnë krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Ka se siç e dim asgjë nuk i shëmbëllon Allahu subhanahu wa taala. Pra kem për obligim me besu këtë cilësi të Allahut, këtë atribut të Allahut subhanahu wa taala, pra zbritjen e tij me besim i cili është i zhveshur prej ta'tilit, prej mohimit, refuzimit edhe prej temthilit, pa prej përngjasimit. Ka se për këtë cilësi Allahu subhanahu wa taala na ka mësuar, pra në ajetën surën Shura, në ajetën 11 e kem për bazë edhe si parim se si mi besu cilësitë e Allahut subhanahu wa taala kur thotë lejse kimi thlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Asgjë nuk i shëmbëllon Allahu subhanahu wa taala, dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi. Pra dhe zbritja Allahu subhanahu wa taala nuk është sikur zbritja krijesave. Nga se te krijesat kur një krijesë zbret prej një vend tjetër, atër ky vendi në cilin zbret, ose vendi i parë, për cilit ka zbrit të vendi i dytë, ato do thotë e mbulon apo e rrethon. Kjo nuk thuhet ose nuk do të kuptohet kështu për zbritjen e Allahut subhanahu wa taala, nga se kjo zbritje është vetëm për krijesat. Dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala nuk i përngjasojnë ose nuk i shëmbëllojnë cilësive të krijesave. Pra nuk del kur e pohojmë na që Allahu zbret, atëherë nuk kuptohet më domos kjo lloj zbritje që është e krijesat. Nga se çish tham, Allahu subhanahu wa taala nuk i përngjason ose si shëmbëllon asgjë prej krijesave të tij. Prandaj, pra kem për obligim me besu këtë cilësi, me pranu si të vërtetë dhe të themi, Zoti ynë zbret në qiellin e dunjas, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qielli i dunjas pra është qielli më afër tokës. Samau dunya është qielli i cili qëndron më afër tokës. Pra nga se ne e dim, Allah subhanahu wa taala ka kriju 7 qiell. E qielli i cili është më afër tokës, Allah subhanahu wa taala zbret kur mbetet pjesa e tretë e fundit e natës. Pra çu tham Allah subhanahu wa taala zbret që të afrohet robërve të tij, ashtu qysh Allah subhanahu wa taala zbret në mramjen e ditës të Arafatit. Që Allah subhanahu wa taala për t'ju ofrohet robërve të tij edhe t'ju pranoj lutjet, edhe mburret me ata që qëndrojnë në Arafat para melekëve. Pra çysh ka në hadithin që transmeton Muslimi prej Aishës radhiyallahu anha, e cila tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min yawmin aktharu min an yu'tika Allahu fihi abdan min an-nar min yawm Arafa." Nuk ka një ditë ku Allah subhanahu wa taala e liron robën për zjarrin e xhenemit më shumë se sa dita e Arafatit. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim al-malaika. Thon këtë ditë Allah subhanahu wa taala afrohet. Pra afrohet në qiellin ose afrohet robërve të tij që janë duke qëndruar do thot në Arafat. Edhe mburret me ta para melekëve. Fa yaqul ma arada haula. Edhe i pyet melek çfarë dëshirojnë ta prej meje. Pra këtu sikur Allah subhanahu wa taala jep shenjë që Allah çdo gjë që ata kërkojnë prej tij, Allah ja jep. Edhe Allah i përgjigjet lutjeve tyre. Po, nëse
dikush prej atyre cilët e mohojnë këtë cilësi ose atribut të Allahut subhanahu wa taala, që shkëna me përmend inshallah më poshtë, na pyet ose mënohet me na nxon kusht, do të thonë si zbret Zoti. Pra ju po e besoni që Allahu subhanahu wa taala zbret si. Atëherë na tregon se si zbret. Si do t'i përgjigjemi? Përgjigjja për këtë është me thonë se është Zoti, pra. Nga se me fol për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala është si kur me fol për vetë Allahun. Pra ka të njëjtë e merr të njëjtin krahasim ose të njëjtin analogji. Pa do të shkon të njëjtës rrugë. Pra ashtu qysh ne e pohojmë një qenjen e Allahut subhanahu wa taala. Pa e pohojmë që Allah ekziston edhe është i vërtet. Mirë po askush nuk e din formën edhe si është Allahu pra qenja e tij, po ashtu ne e pohojmë këtë cilësi, këtë atribut të Allahut, pra zbritjen e Allahut subhanahu wa taala. Pra e pohojmë që është cilësi e vërtet edhe ekziston, mirë po askush nuk e din formën edhe si është ajo përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra pejgamberi son po thot kulle lejle, në çdo natë. Pra në çdo natë i përfshin gjitha natët e vitit. Pra në çdo natë vitit Allahu në çdo natë, për çdo natë në tërë vitin Allahu subhanahu wa taala zbret kur mbetet kjo pjesa e tretë e fundit të natës. Prandaj po thot hina yabqa thuluthul layl al-akhir, kur mbetet pjesa e tretë e fundit e natës. Nata kur fillon? Nata fillon me perëndimin e diellit. Dhe do thotë për këto ka pajtueshmëri. Mirë po, dietarët kanë mos pajtime kur mbaron. A mbaron me agimin e ditës apo me linjën e diellit. Allah din më së miri, mirë po, ajo që duket si mendim më i saktë është se do thotë nata fetare, po me cilën ndërlidhen dispozitat fetare përfundon me agimin e ditës, po kur fillon mos zbar dita. Kurse nata astronomike përfundon me agimin me lindjen e diellit. Kështu që kur do thonë se dikush dëshiron me llogarit pjesën e tretë të fundit natës, atëherë llogarit prej perëndimit të diellit deri në agim. Po kur agon dita, edhe ndon 3 pjesë dhe pjesa e fundit është do thotë koha kur Allah subhanahu wa taala zbret në qiellin e dunjas. Mirë po, rrethsoj pjesë, do thotë që Allah zbret kur mbetet pjesa e tretë e fundit, transmetimet kanë orë ndryshme, ose ka një lloj mos pajtimi. Po këtu, këtë hadithin që ka sjellë autori po thotë hina yabqa thuluthul layl al-akhir, kur mbetet pjesa e tretë e fundit e natës. Në një transmetim thotë hina yabqa nisful layl, kur mbetet gjysma e natës. Në një transmetim tjetër thotë hina yamdhi thuluthul layl, kur kalon 1/3 e parë e natës. 1/3 e natës kur kalon zbret Allah subhanahu. Po ashtu kjo është transmetuar edhe në formë të dyshimit. Fa hina yamdhi nisful layl aw thuluthul layl, kur kalon gjysa e natës apo 1/3 e natës. Apo në një transmetim tjetër thotë hina yabqa thuluthul layl aw nisful layl, kur mbetet 1/3 e natës pra fundit apo gjysma e natës. Pra transmetime në cilat po ka ardhur në formë të dyshimit, pra transmetuesi nuk e din a ka thonë kështu pejgamberi sa son apo ka thonë ndryshe. Për këtyre krejt transmetimeve që ka ardhur më saktë është kjo që ka sjellë autori. Pra që Allahu subhanahu wa taala zbret në qiellin e dunjas kur mbetet pjesa e tretë e fundit. Pastaj vijnë hadithet në cilat është përmend gjysa e natës, sa i përket saksisë është fjala. Pra qysh e pam hina e bqa nisful layl, kur mbetet gjysma e natës. Pastaj vijnë ose hina yamdhi nisful layl, kur të kalon gjysma e natës. E pastaj vijnë këto hadithe tjera. Sa i përket kësaj çështje, do thotë që transmetimet kanë ardhur ndryshme, cilat e caktojnë se kur është koha kur zbret Allahu subhanahu wa taala qiellin e dunjas. Rreth saj kanë folur shumë dietar, prej tyre Ibn Hajeri, Allahu mëshiroft, në librin e tij në Fathul Bari, po që është komentimi i Sahih Buhariut, e thot qawluhu hina yabqa thuluthul layl al-akhir bi raf'i al-akhir li'annahu sifatu ath-thuluth. Thot këtë hadith, po që e lexuam më lart që sjell autori si argument për këtë atribut ose për këtë cilësi të Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot kur mbetet pjesa e tretë e fundit të natës. Pra e shpjegon edhe në formë
Po përmes gramatikës se për qëllim është pjesa e tretë e fundit e natës që ka mbet. Pastaj thot: "Walam takhtalif ar-riwayat an az-Zuhri." Transmetimet që kanë ardhur pi Zuhrijet nuk ka mos pajtime rreth këtyre transmetimeve. Fi ta'yin al-waqt. Pra nuk ka mos pajtime sa i përket saktimit kohës, por gjitha kanë ardhur që Allahu zbret në qiellin e dunjas ku mbetet pjesa e tretë e fundit e natës. Prandaj tham kjo është to janë transmetimin më saktë. Wa ikhtalafat ar-riwayat an Abi Hurairah wa ghayrihi. Mir po thot transmetimet tjera që kanë ardhur pe Abu Hurairës së të tjerëve ka pas mos pajtime. Qala Tirmidhi, Tirmidhi Allahu mëshiroft ka thon, riwayatu Abi Hurairah asahhu ar-riwayat fi dhalika. Transmetimi i Abu Hurairës është transmetimi më i saktë në këtë meselë, në këtë çështje. Pra që Allah subhanahu wa taala zbret në qiellin e dunjas ku mbetet pjesa e tretë e fundit të natës. Wa yaqwa dhalika anna ar-riwayat al-mukhalifa ukhtulifa fiha ala ruwatiha. Sota kët pohem të Ibn Tirmidhiut e forcon edhe më shumë fakti se transmetimet tjera që kundërshtojnë këtë transmetimin e Abu Hurairës, dietarët kanë mos pajtime për disa prej transmetuesve të tyre. Pra janë të besueshëm apo jo. Pastaj vazhdon thot: "Wa salaka ba'dhum tariq al-jam'i." Disa dietarë janë mundu mi harmonizu edhe me bë bashkë mes këtyre transmetimeve. Pra disa nga thonë që do të merret vetëm transmetimi e Abu Hurairës, që sa më lart se është më i saktë. Disa janë mundu mi harmonizu. Wa dhalika anna ar-riwayat inhasarat fi sittati ashya. Kjo thot për arsye se transmetimet që flasin këtë çështje mund t'i kufizojmë që i kanë përmend 6 gjëra. Awwaluha hadhihi, e para është kjo, pa që përmend këtë hadith. Që Allahu zbret në qiellin e dunjas kur mbetet pjesa e tretë e fundit të natës. Thaniha idha madha ath-thuluth al-awwal. E dyta që përmend transmetime kur të kalon pjesa e parë e natës. Thalithuha ath-thuluth al-awwal aw an-nisf. Transmetimi i tjetër kur kalon pjesa e tretë e parë apo gjysma e natës. Rabi'uha an-nisf. E katërta u përmend kur të kalon mes gjysma e natës. Pastaj thot khamisuha an-nisf aw ath-thuluth al-akhir. Transmetime tjera kur kalon gjysma e natës apo do thot mbetet pra gjysma e fundit e natës. Po me dyshim që më lart. Sa hadithuha al-itlaq. Pa dhe gjashtë është ka si hadithe që i kanë përmend, nuk ka kufizim hiç këtu. Allahu zbret gjatë natës. Pa kufizu ose pa përcaktu kohën kur zbret në qiellin e dunjas. Pastaj i shpjegon këto, thot fa amma riwayatu al-mutlaqa fa hiya mahmulatun ala al-muqayyada. Transmetimet që kanë ardhur kështu pa kufizuar, ato do të interpretohen ose të kuptohen përmes këtyre haditheve të cilat i kanë kufizuar. Po nuk do të kuptohet që Allahu zbret në krejt natën. Mirë po do të kufizohen ose të kuptohen sipas këtyre haditheve tjera, ku kanë ardhur kufizimet. Wa amma allati bi aw fa in kanat aw li shak fa al-majzum bihi muqaddamun ala al-mashkuk fihi. Derisa ato transmetime të cilat kanë në fund dyshimit, pra me pjesën apo, po zbret kjo apo ajo, atëherë thot ato hadithe të cilat kanë ardhur në fund prerë, atyre jepet përparësi. Edhe me to punohet para këtyre haditheve të cilat kanë ardhur në fund dyshimit. Pastaj thot wa in kana li taraddudi bayna al-halayn fa yajma'u bayna ar-riwayat bi anna dhalika yaqa'u bihasabi ikhtilaf al-ahwal. Nëse thot është kjo nuk ka ardhur në fund që ka dyshu transmetuesi, mirë po ka ardhur në formën që kjo ndodh varësisht gjendjeve. Po ose kjo ose ajo, varësisht gjendjes. Atëherë thot harmonizimi me këtyre transmetime është se kjo ndodh në varësi të ndryshimit ose dallimit të vendeve ku hyn nata. Thot li kauni awqati al-lejli takhtalifu fi az-zamani wa fi al-afaqi bi ikhtilafi taqdimi al-lejli 'inda qawm aw ta'akhkhurihi 'inda qawm. Për faktin thot se koha e natës dallon, sa i përket kur hyn ajo të njerëzit. Po të disa hyn më herët, të disa hyn më vonë, e kështu më radhë. Pra sa i përket horizontit ose pjesës të qiellit ku hyn nata, thot dallon prej një vendi në një vend tjetër ose prej një populli në një popull tjetër. Prandaj në varësi të këtij dallimi kanë ardhur edhe ato transmetime të cilat kanë ardhur në formë të dyshimit
ose në formë të do thot në këtë pjesën apo. Pra zbret Allahu në këtë pjesë apo në pjesën tjetër. Wa qala ba'duhum, disa tjerë kanë thonë ndryshe. Yahtamilu an yakuna an-nuzulu yaqa'u fi ath-thuluth al-awwal wal qawlu yaqa'u fi an-nisfi wa fi ath-thuluth ath-thani. Disa tjerë kanë thonë këto hadithe mund të interpretohen ose të thuhet që zbritja e Allahut subhanahu wa taala ndodh në pjesën e parë të natës. Kurse këto pyetje që i drejton Allahu subhanahu wa taala, këto fjalë të Allahut ndodhin masi vjen gjysma e natës ose masi vjen, do thot, gjysma pjesa e dytë ose pjesa e fundit e natës. Pra zbritja ndodh më herët, kurse Allahu subhanahu wa taala i drejton këto pyetje, do thot kur mbetet gjysma e natës apo pjesa e tretë e fundit. Wa qila yuhmalu ala anna dhalika yaqa'u fi jami' al-awqat allati waradat bihi al-akhbar. Disa kanë thonë që këto hadithe do të interpretohen dhe thuhet se Allahu zbret në të gjitha këto kohë që ju përmend këto hadithe të pejgamberit sa. Pra edhe në ato. Zbret Allahu subhanahu wa taala dhe për Allahun subhanahu wa taala kjo gjë është e lehtë. Pra Allahu subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. ويحمل على أن النبي صلى الله عليه وسلم أعلم بأحد الأمور في وقت فأخبر به ثم أعلم به في وقت آخر فأخبر به فنقل الصحابة ذلك عنه والله أعلم. Thotë në mundësi tjetër që e kanë dhënë dietarët është se pejgamberi sa son në kohë, pra kjo që përmanu më lart që pra do të besohet ose do të pranohen hadithet ashtu siç kanë ardhur, pra që Allah zbret në për gjitha këto kohë që kanë ardhur hadithe. Por kjo thot kuptohet ose interpretohet që pejgamberi sa i ka ardhur shpallja dhe Allah i ka treguar që zbret këtë kohë, pastaj ka njoftuar sahabët. Pastaj ka ardhur shpallja, ai ka treguar që zbret edhe në këtë kohë tjetër pejgamberi ja ka përcjell këto sahabëve. Dhe kështu thot sahabët e kanë përcjell prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam te ummeti, thotë Allah subhanahu wa taala e din më mirë. Pastaj vazhdon hadithi thot fe yaqulu men yad'uni. Pa kur Allah zbret thot kush është ai i cili me lutet mua, me drejton dua, lutje mua. Pra këto Allah subhanahu wa taala e thotë në formë pyetjes, pra që me inzit apo me inkuraju me josh besimtar që më ngrin këtë pjesë natës, edhe me lut Allahun subhanahu wa taala. Pra Allah po zbret për ty, edhe po të thret ty. Kush është ai i cili me lutet mua? Fa astajiba lahu, që ti përgjigjem. Kjo formë ka edhe në Kur'an, shumë ajete, për shembull në surën Saf, në ajetën e 10 Allah thot hel edullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ne tu tregoj për një tregti që ju shpëton juve për një dënimi të dhimbshëm. Pra Allah subhanahu wa taala kështu pra i nxit besimtar që do thot mos me pritu, mos me tregu dembel, edhe mos me tregu neglizhent, mirë po me hyj kësaj tregtie të cilën Allah subhanahu wa taala ja ofron atyne. Nga se kjo i shpëton me lejen e Allah subhanahu wa taala për një dënim të dëmshëm, pa për zjarre e xhenemit. Pastaj vazhdojnë ajetet që tregojnë se cila është kjo tregti. Po kush është ai që më lutet mua, pra i drejtohet Allahut dhe i thot o Zot. Kjo është kuptimi i fjalës yad'uni, po me drejton lutje mua. Fa astajiba lahu, dhe i përgjigjem lutjes tij. Men yas'aluni, kush kërkon prej meje. Po çu shkëna me po inshallah më poshtë, ka dallim mes lutjes në fund përgjithshme dhe kërkesës. Pra i thua Allah subhanahu wa taala për shembull es'aluka al-janna, kërkoj prej teje të më jep për xhenetin. Ose do thot gjëra të tjera kësaj dunjaje kështu më radh. Edhe Allah thot fa u'tiya, që unë të jap atina. Men yastaghfiruni, kush kërkon falje prej meje, pra më thonë Allah më fal mua, ose o Allah në kërkoj faljen tënde, e kështu më radh. Pa më thonë Allahu më gfirli, ose astaghfiruka Allahumma, e kështu më radh. Fa aghfir la, don ti falati. Pra falja siç e dim në gjuhën arabe ka pra magfireti, pra falja ka kuptimin e mbulimit të mëkateve, edhe faljes së tyre. Pra që Allah me t'i mbulu ato mëkate edhe mos me ndëshku për to. Pra me toleru, me t'fal, edhe mos mu ballafaqsuti me pasojat atyre mëkate. Kjo ka kuptimin Allahu me gfirli, kur i thua Allah me fal. Pra që lutë Allah që me t'i mbulu ato mëkate, pra në këtë botë dhe në botën tjetër mos mi dit krijesa tjera që ti ke bë ato mëkate,
edhe Allah subhanahu taala pastaj me t'i falë mos me ndëshku për to. Po për këtë hadithi po e kuptojmë se çdo njeri i cili e lexon këtë hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i bëhet të qartë se qëllimi me zbritjen këto është zbritja e vetë Allahut subhanahu taala. Zbritja e vetë Allahut. A ka nevojë me thonë që Allah zbret me qenin e tij? Nuk ka nevojë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zbret Zotin. Po përderisa tham vepra këto ju ka drejtu ose atribua Allah subhanahu taala ju ka adresu Allahut atëri takon atin. Po do t'i adresojmë Allahut edhe ta besojmë që Allahu zbret. Mirë po, disa dietar kanë thonë, do të më thonë që Allahu zbret me qenin e tij. Prandaj, rreth kësaj çështje ka xhilaf mos pajtime mes ehli sunetit. A do të thuhet që Allahu zbret me qenin e tij apo nuk do të thuhet kjo? Apo nuk bën më thonë as këto as ato. Po këto janë tri mendime dietare. Për tyre ka që thonë Zotin zbret në qiellin e dunjos me qenin e tij. Ja kjo, pra që thamë ka këtë mendim e ka një pjesë i pasuesve të hadithit dhe të sunetit. Edhe kanë thonë këtë ose kanë shtu këtë fjalë në mënyrë që dikush mos të hamendësoj që qëllimi me zbritjen e Allahut është zbriti urdhnave të Allahut subhanahu taala. Apo çështjes të Allahut që kanë thonë disa prej atyre që kanë keq interpretuar këtë hadith. Apo kanë thonë zbret mëshira e Allahut. Po me qëllim që mos ta kuptoj dikush këtë mënyrë ose këtë formë hadithën, mos ta hamendësoj kështu, ka thonë do të mjaftu. Ka thonë Allahu zbret me qenin e tij. Disa tjerë kanë thonë nuk lejohet me thonë që Allahu subhanahu taala zbret me qenin e tij. Nuk bën me thonë kështu. Edhe është ndaluar. Prandaj te këta dietarë po të ahlul hadithit, të ahlus sunetit, ai që thotë se Allahu subhanahu taala zbret me qenin e tij, kjo është mendim gabim. Po është një mendim i kotë. Edhe nuk lejohet, pra është mendim që duhet ta refuzojmë. Po ai që mundohet me pohu zbritjen e Allahut subhanahu taala në pjesën e kësaj dunjaje, thotë zbret me qenin e tij, ka gabu, nëse ja shton kët kushtin me qenin e tij. Mendimi i tretë që është më i saktë që nuk e themi as këto as ato. Pas nuk themi që Allahu zbret me qenin e tij, por as nuk themi që Allahu nuk zbret me qenin e tij. Pra as nuk e pohojna, as nuk e mohojna. Nga se kjo është rregull të ehlus suneti. Po rregull të ehlus suneti që ka thënë këtë rregull Imam Ahmedi, Allahu mëshiroft, la natajawuzu al-Quran wal hadith. Nuk bën me kalu Kur'anin e hadithin. Po nuk bën me shkel kufit që ka vendosur Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Pra hadithi e ka pohu zbritjen e Allahut subhanahu taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë këtu që Allahu zbret me qenin e tij. Ka thonë Zoti ynë zbret. Po ashtu, pra ne e pohojmë ashtu që ka pohu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po Allahu zbret. Ai nuk ka thonë zbret me qenin e tij, as na nuk themi. Mirë, po gjithashtu pejgamberi nuk ka thonë që Allahu nuk zbret me qenin e tij. Por nuk e ka mohu këtë gjë. Prandaj edhe ne nuk e mohojmë ato, ashtu qysh nuk e ka mohu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj themi pra çush ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. As nuk pohojmë, as nuk mohojmë. Allahu Zoti zbret në qiellin e dunjas, kur mbetet pjesa e tretë e fundit të natës. Mirë, po nëse dikush vazhdon, insiston edhe debaton me neve, polemizon, a zbret Allahu subhanahu taala me qenin e tij? Po pasi që ti i thu hadithet kanë ardhur që Allahu zbret, ai vazhdon me debat, me polemik, thotë a zbret me qenin e tij? Atëherë ne i themi po. Allahu subhanahu taala zbret me qenin e tij. Mirë, po kjo thuhet vetëm gjatë debatit. Po këto nuk e thojna gjatë përditshmërisë, ose kur dojna qyrtha më lart me miratu ose me pohu këtë gjë. Po kur të themi që Allahu subhanahu taala zbret jashtë debateve, jashtë polemikave me ata që e mohojnë zbritjen e Allahut subhanahu taala, atëherë as nuk e pohojmë, as nuk e mohojmë. Mirë, por nëse ata na detyrojnë, to gjatë debateve, gjatë polemikave, dhe ata keq interpretojnë këtë cilësi të Allahut subhanahu taala dhe dëshirojnë që do thotë me ia dhënë kohë tjetër të gabuar, e më thonë që zbret urdhni i Allahut ose çështja e Allahut ose zbret mëshira e Allahut, apo disa që kanë thonë edhe do thotë forma tjera, atëherë gjatë debateve në mënyrë që me mohu këtë
keqin tërvetim, a më tregu që është i kot, atëherë i themi që zbret me qenin e tij. Pra zbritja ndodh me qenin e tij. Këtë rrugë kanë ndjek dietari i njohur i selefit e Darimiu. Allah më shëroft kur i kundërpërgjigjet Murisit. Po Bishr al-Murisit edhe tjerëve që i mohojnë cilësitë Allahu subhanahu taala pi xehmive. Pra këta dietar i kanë pohu disa shprehje, disa fjalë gjatë debateve, gjatë kundërpërgjigjeve, cilat nuk i kanë pohu ose nuk i kanë përdorur në formë të veçantë. Po kur kanë folë për meselën, po në mënyrë të pavarur, kështu jo në debate, por kur e kanë shkruar ose kur kanë marrë ligjërata kështu më radh. Edhe kjo është një rregull, ne parem shumë i rëndësishëm që duhet ta dimni. Po çka na lejohet me pohu zbritjes të Allahut subhanahu taala dhe çka jo. Pra kur është çështja që duhet me refuzu ose me kundërshtu në keqin interpretim, atëherë lejohet me thonë që Allah zbret me qenin e tij. Në raste tjera, pra as nuk e pohojna, as nuk e mohojna. Po kështu e pam që ata dietarë që e kanë thonë këtë, e kanë thonë nga se kanë qenë të detyruar. Për arsye se disa prej grupacioneve të humbura, pra kanë shtrembruar hadithën e kanë keq interpretuar. Po Mu'tazilit, edhe ata që kanë orsi ose janë cenzanca tyre, ose që i kanë ndjek parimet e tyre, për shembull Esharit ose Maturidit ose Kullabit e kështu me radhë. Disa prej tyre pra e kanë mohu qysh në origjinë zbritjen e Allahut subhanahu taala, ose zbritjen. Po zbritjen si zbritje e kanë mohu, edhe kanë thënë që nuk zbret, po ajo që zbret është një melek. Prej melekëve të Allahut subhanahu taala dhe ai thot këto fjalë. Po këto kanë thënë Mu'tazilit. Ta tjerë Esharit e tjerë që do thotë i ndjekin rrugën e tyre, që i keq interpretojnë, pra i shtrembrojnë cilësitë e Allahut, kanë thonë zbret mëshira e Allahut subhanahu taala. Apo zbret çështjet e Allahut janë ato që zbret, urnat e Allahut subhanahu taala kështu më radh. E pa dyshim që këto mendime janë të kota. Mirë po, do thotë që mos më zgjat më shumë, për sot inshallah po mjaftojmë me kaq, ndersën e ardhshëm inshallah do të flasim se si kundërpërgjigjemi këtij dyshimi tyre ose këtij keq interpretimi që kanë thënë se ajo që zbret është urdhni i Allahut apo çështjet që i zbret Allahu subhanahu taala te krijesat e tij, apo do thotë zbret mëshira e Allahut subhanahu taala. Edhe do thotë çështje tjera, gjëra tjera që përfitojnë për këtë hadithi, për këto do të flasim në dersën e ardhshëm. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi